Jemi duke u shoqëruar me programin e mëngjesit këtu në televizionin 21. Dhe në fillim të emisionit thamë se sot do të bashkëbisedojmë me të ftuar në studio se si po ushqehen fëmijët tanë. Është ca shqetësuese se po bën studimin, ndonse jo me shifra dhe shumë të sakta, por çdo ditë po vrehet se është në rritje numri i fëmijëve të cilët janë obez apo me mbipesh, si dhe të prekur nga diabeti dhe sëmundjet të tjera. Natyrisht që ushqimi është një çështje shumë e rëndësishme në parandalimin e kësaj dukurie, duke përfshirë më pas edhe faktorë të tjerë si aktiviteti fizik e shumë të tjerë, por ushqimi është gjëja e parë. Ushqimi i fëmijëve fillon qysh në shtëpi, qysh nga nana, por natyrisht nëna të cilat edhe janë nëpër puna dërgojnë fëmijët nëpër kopshte, qofshin ato publike, private, në komunitet apo ku ta di. Dhe është shumë e rëndësishme të dim se çfarë po konsumojnë këta fëmijë. Për këtë çështje sot do të bashkëbisedojmë me disa të ftuar që i kemi këtu në studio, duke filluar me Djellza Begollin, e cila është kryetare është këshilltare e kryetarit të komunës së Prishtinës Shpenda Ahmet. Djellza, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Ta thira thash kryetare. Okej, Djellza do thot ka mjaft përvoj sa i përket çështjeve me të ushqyrit në kuzhinën qendrore, në për kopshtet publike, më pas në ato në komunitet, dhe ka çfarë të na thot lidhur me këtë temë. Më pas e kemi doktoreshën Vjosa Mulliqi Kotori, e cila është pediatre endokrinologe. Doktoresh, mirë se erdhët në emisionin tonë. Ke bërë mjaft shumë në çështjen e studimeve të cilat janë bërë për fëmijët me mbipesh dhe me diabet. Besoj se keni bërë një punë të mirë që të sensibilizohet kjo çështje dhe të zvoglohet numri i fëmijëve me diabet. Faleminderit, ju komplimentoj për këtë. Dhe kemi Ariana Zhu Biroka, e cila është nën, njëkohësisht ka bërë një grup mjaft të madh që jep këshilla të nënave të reja se si t'i ushqejnë shëndetshëm fëmijët e tyre. Ariana po ashtu ka bërë dhe ka botuar dhe librin Kuzhina e bebit. Ariana, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Në fakt dua ta përmend që edhe nutricionisti do të kishte një rol shumë të madh në këtë bisedë, që në fakt ne e kemi ftuar doktor Agron Rexhepin, që është mjek sportiv dhe nutricionist, i cili edhe pse ka pas të konfirmuar ardhjën, po për shkaqe shëndetësore, ai smundi sot të jetë në emision. Ju urojmë që të shërohet sa më shpejt, nuk ka diçka serioze natyrisht, dhe pas një kohë do ta kemi në emisionin tonë. Mirë, po e filloj me doktoreshën ndoshta më së pari. Kam parë se janë bërë disa hulumtime, ku në këto 5 vjetët e fundit është trefishuar numri i fëmijëve të cilët janë të prekur nga diabeti dhe mbipesha. E thashë edhe më herët se ushqimi çon mjaft pesh në këtë drejtim. Absolut që po. Ushqimi është një ndër komponentet kryesore e cila jep një rritje dhe zhvillim të mbar të fëmijut, dhe atë duke filluar që prej ditës parë të jetës neonatale dhe më tutje. Kur flasim për këtë aspekt, ne shkojmë pak më depërtojmë aq më thellë që duhet të ushqehet mirë në rend parë nëna, e cila planifikon që të mbetë 7 zënë, dhe mandej duhet të jep edhe një ushqim të drejtë dhe foshnjën se saj që nga dita pare lindjes. Ajo që na shqetëson gjithmonë është trendet e mbipeshës dhe obezitetit, e cila jo vetëm që është një trend i rritë, themi në rritje sipër në Kosovë, është mbarë botën, por neve na shqetëson Kosova aktualisht, me qenë se jemi duke shënu një trefishim të numri të fëmive, si me diabet, gjithashtu me mbipesh dhe obezitet. Më vjen mirë që ata lajmërohen të ne tani për kontrol, se një numër i madh i fëmijëve me mbipesh nuk është lajmëruar në kontrol mjekësore. I falenderoj vizita sistematike që janë duke u realizuar në përshkolla, dhe mjekët me një fokus të veçantë e orientojnë fëmijën me kohë që të merë këshilla të duhura nga mjeku dhe mandej një qasje pak ma serioze në këtë drejtë. Po, sa apo ndikohet me qenë se do të thosh trefishu numri, si që thatë edhe ju, që këto vizita rutinë, këto vizitat e cilët po i bëjnë këta fëmi, që apo i përcilni tutje do të thotë, qëfar po bëhet, po e bëjnë një vizit, po diagnostifikohet se është qoftë obez, qoftë me sëmundje diabetit, qëfar më tutje po ndodhë me këta fëmi? Klasim për fëmijet me diabet, nuk them që fëmijet me diabetin tip 1, cilë zakonisht në prezentojnë të këne,
lajmërohet diabeti për shkak të kequshqyerjes apo ushqyerjes së tepruar. Këta janë një kategori e fëmijëve të cilët kudo në botë lajmërohet diabeti dhe është në rritje sipër, mirë po janë edhe shumë faktorë të tjerë të cilët si faktorë të ambientit dhe faktorët gjenetik, kështu që është një kombinimi të dy elementeve kur gjen deri te manifestimi i diabetit tip 1. Dhe kjo është vazhdimëri me insulinë dhe numri i tyre është i trefishuar. Kurse sa i përket fëmijëve me mbipesh dhe obezitet, ajo që është qetësuese është që deri vonë nuk janë lajmëruar në kontroll. Tash lajmërohen në kontrolla, një numër i tyre i vazhdon kontrollat sistematike, me qenë se të vjen deri te një humbje e peshës, kërkohet një përkushtim më i madh, jo vetëm i prindërve, i shoqërisë dhe në rrethit ku ai rritet dhe zhvillohet. Vjen mirë që sot kemi kombinimin kështu të një emisioni të tillë se kjo kërkon një fokus më të gjerë. Nuk është e lehtë të ndrohet stili jetës dhe pa ndryshimin e stilit të jetës nuk kemi edhe menjanim të peshës së shtuar. Po, në përgjithësi, këta fëmijë të cilët i keni me mbipesh, në bazë të anamnezës të dhënave që ju i merrni prej tyre prej prindërve, a është ushqimi jo kualitativ, ushqimi i tepruar, të cilët fëmijët e marrin dhe shkakton mbipeshën? Të dhënat janë shqetësuese se është ushqim jo i drejtë. Ushqim jo i drejtë i cili ju ofrohet në të shumtën e rasteve në mesin ku ata shkollohen, qëndrojnë edhe gjatë dhe gjithmonë aludojnë, sikur është edhe trend i fëmijëve që të marrin më tepër ushqimin e shpejtë, ushqim të shëndetshëm rrallë gjendet në afërsi të shkollave. Disa shkolla kanë kriju edhe menynë ushqimit të drejtë për fëmijë dhe ju ofrojnë atë ushqim. Disa e kanë atë mënyrën e vetë dhe nuk disa këshilohen me nutricionist me pediatër cilë kishin me mujtë me ju japë një këshil të mirë filtë në këtë drejtim dhe në shumë të në rasteve kopjo një një tjetrin që është ajo adolescenca edhe fëmijët e vegjël gjithmonë e bëjnë një gjithë të tillë edhe kur flasim për fëmijët me diabet ajo është shqetësuese se mandej qëndrimi në përshkolla është bërë i gjatë. Do thotë ky trend i jetës më dinamike nuk është vetëm te prindërit por është edhe te fëmijët e dyanshme. Fëmi dalin mëngjes, do shtë ata në kopshtit, ta shëndrojnë qatë prej mëngjesi deri në pasdite në vanshme. Dhe tu e pa gjithë këtë periud që duhet ta kalojnë një mes tjetër, kjo kërkoni sensibilizim atë matë që t'ju ofrohet ushimi i drejt. Nuk e marin mëngjezi, në shqetëson shumë. Mëngjezi është shujta kryesore, me qenë se dhe këtu e mboshë studimet shumëta, të cilat kanë dëshmu që performanca në shkollë nuk është e mirë në qofse nuk e konsumojnë mëngjezin e duhur. Një numër nuk e merë, kalojnë vetëm në shujtat e shpejta, të zamrat që ne i thirim, ato gjithmonë janë pasura me langt, sheqerosur, langjit janë gjithmonë, qipsat janë gjithmonë në përdurët e fëmive, ndo një kifle apo ushimi shpejt. Dhe këto kretë neve në shqetsojnë, cilat nuk janë të drejtë. Sigurisht kjo ka të bëj me traditën me kulturën, të thotë ai fëmijë dhe si është ushqyë më herët. Ndonë se, në vendin tonë nuk është se kemi pasë ndonjë kulturë shumë zhvilluar të ushqyërit të drejtë, në qofë se flasim para 4-5, e të mos flasë para 10-15 vitesh. Por duke se ka ndryshuar diçka për të mirë, Arianën do shtatë është më në trend, po pohon. Gjithashtu dhe të të edhe djelza mund të nga flasë për të qështë me qenë se mbikëshyrë kuzhinën qëndrore të kopshteve publike dhe të atyre në komunitet. Dhe të të fëmija filon nga jo qëfare ushqenën në shtëpi, që është do të falë shumë e hershme, sepse që nga mosha 6 mujore, 9 e 1 vit, fëmijët në shumicë në rastë vazhdojnë në përkopshte, apo që ndrojnë dhe me kujdestare në përshtëpi, por pak më pak. A është reguluar ushqimi, sepse lirisht mund të them që nuk ka qenë fare i mirë në për institucionet parashkollore ushqimi i fëmijëve? Ne si institucion, që shprej mandatit parë, po dhe tash, jemi istarë të pasjes prioritetet dhe kushtimit një rëndësiet të veçantë saj përket edukimit parashkollor, e si do mos ushqyërjes së fëmijëve në këtë mosh. Do me thonë, kemi pas këtë prioritet duke fillu që kemi bo një rifunksionalizim të kuzhinës shëndrore, kuzhinët cilja përgadit ushqim për fëmijët e kopshteve publike se dhe atyre me bazë në komunitet në komunën tonë. Kuzhinë kjo e cilja është renovuar plotësisht, është e re, me pajisje prej modeleve më të reja, si dhe me një staf i cilje e bën punën me shumë dashni dhe për kushtem për me u ofru fëmijëve një ushqyerje sa më shëndetshme. Kjo kuzhinë funksionon në bazë të një menyje e cilja normalisht është përpilu
duke bashkëpunu me ekspertë të fushës, e cila është ndarë në dy grupe, me qënë se kemi grup mosha prej në muajsh dheri në dy vjetës, dhe grup moshën prej dy dheri në gjashtë, sepse është e kuptushme që bebet nuk mujnë me konsumuat sa konsumojnë matritunit, e që po besoj është një menu e pasën me vlera ushqimore adekuate për cila duhet edhe një fmi me i konsumu gjatë një shujte ditore. Kështu që po besoj... Ka nutricionist që është i përfshirë në... Po. Prej mandatit të parë, nutricionisti ka qenë i përfshirë në përpilimin e kësaj menuje. Më duke që tani në ushqimet të tipit pashteta, salama, e ku ta di nuk ka në për qerdhet publike? Jo. Është i ndonë, do me thonë, menuja në mëngjes, treg dhe zamër, por normal duhet me cek që kopshtet kanë rada kort, që me pëlqimin e tyre, me bo edhe një shujt brenda, duke bashkëpunu ata me zveti, për mos me i lanë fmi, do me thonë, vetë me këto, po për shembull mëngjesin, gjithmonë merët, mu me cek kemi drithra me qëmsht, apo kaqamak me spinac dhe jogurt, salata ndryshme, pastaj kemi fasule, po besoj që këto ushqimet e konzervum, me jemi mundu, edhe normal që gjithë mund jemi të hopon për me bo matë mirën, jemi mundu me ilon anësh që mënyrë edhe na me bo një farë promovimit mirë të ushqyrjes mirë të shëndeshme të këmi tonë. Po, sigurisht atë është dhe këshilli i prendrëve. A ka ndo njerë dhe kërkesa, sepse kam dë gjithë që ndo njerë prendrit dhe ndërhyjnë edhe në përmëny, duke thënë se fëmijët nuk po e pëlqenë, po e zëmë këtë loj ushqimi, apo atë, a bëni ndryshime? Po, pa tjetër. Për shambull, ne kemi pas rastin edhe me peshk, ku kemi tentu me shku edhe me peshkun, po fëmijët nuk e kanë hangër, ma ndë i prend kam bu apel që me largu peshkun, ka qenë do me thonë në menu, ma ndë i prend realisht bojnë kërkesa prima. A si këni pas peshkun e mira për qëfar? Nuk ju ka për qi buket. Edhe pse në kuzhinë qëndrore shujtat janë bajegjit mira edhe të shishme, do me thonë një jemi transparent dhe fleksibil në këtë aspekt. Pa të që veç me kërku për ndrit me uhet që peshku nga mënyja, së pëmdu këtë e drejt fare. Edhe është largu normal edhe prej kuzhinës. Mandej, prend mujnë me pas kërkesa prej matë ndryshmeve. Mujnë me dosh me fut një ushqim të cili nuk është i adekuat për me hangër prej fmive që janë në kopshte. Pra ndaj... A në një kërkes t'il? Jo, normal duhet me ushqyrtu prej ekspertve të fushës edhe jo gjithmonë pranohen kërkesat e prendve. Doktoresha, pati me ndërhyj diçka? Deshta të ndërhyj shprehitet të ushqyerjes së drejt janë kulturë. Një kulturë e tillë fillon prej familjes dhe mandej ndërtohet në shkollat ku fëmijët tanë qëndrojnë. Nëse do të ndalemi të shofim qëfar kërkesa do të ketë një prind individual, e them këte nga përvoja, atëherë kur nuk mu imi ofru fëmijëve ushqyerje të drejtë. Mundemi me u bazu në një familje fare thjesht me 4 antarë, nëse i pysim se cilin antarë, se qka kemi me pregatit, nuk di qka kemi me përfundu në fond. Shtu që qëllimi është me kriju një bazë të shëndosh. Pra ndaj mendoj që ka vend bashkëpunimi, ka vend për kraja, me dojë mos, mirë po qëndrimet e drejta duhet të ndërmire. Mbeta sërështë e ka djelëzë, do të të gjendje mirë duket sa i përket kopshteve publike dhe atyre në komunitet. Gjendje shumë e mirë se sa që ka qenë. Por, më shqetësusim duket se janë këto kopshtet private, ku një numëri tyre nuk janë as të licencuara, edhe ato që janë të licencuara nuk kanë mbi këshyrje nga Komuna e Prishtinës se qëfar ndodhë aty brenda. Si pas ligjit që i kemi në fuqi, kopshtet private automatikisht shkojnë në kompetencë të Ministrisë të Mashtit. Edhe Ministria edhe bën në licencimin e tyne, do me thonë, një si institucion nuk kemi qasi asë në regjistrat e kopshteve private. Po që ka po mendoj me bo, po besoj që kishme qenë mirë, me bo edhe marveshje me kopshtet private, që ushqimin që e bojmë na edhe përgatisim në kuzhinën qëndrore me shku, edhe të këto kopshtet private, në njërë që krejtë fmijët e qytetit tonë me ushqy njëjtë dhe me ushqy shëndetëshëm. Po, kjo është një kutë gjadë, të kjo gjendje kështu. Pse dëri tash, në fakt nuk ka pas ndo një bashkëpunim në mes të mashtit dhe në Komunës e Prishtinës në këtë aspekt, duke ditë që aty po dalin generata ata fëmi po rritën dhe nuk ka ndonjë mbikëqyrje, edhepse të mos jemi të pa drejt, ka kopshte private që ofrojnë gjera shumë të mira, ushqim shumë kualitativ, ndoshta dhe më të mirë, ndonjëherë se në qerdhe publike, por jo të gjitha.
Po besoj që përpjekjet për me bo ma mirë asnjë nuk kanë me përfundu. Unë e cekë edhe ma herët që krejtë kjo shkon në bazë të ligjit që është në fuqi, andaj po besoj që duhet me ndru edhe ajo në mënyrë që dhe na me pas kompetenca mbi kofit private që i kemi në qytet. Po me kalimin e kohës besoj që kemi me bo tentime edhe matë mdhaja për me pas një bashkëpunim sa matë madhë në këtë lëmi. Po, Arioana do të si nën dhe thamë si ka bërë një grup i cili ka një numër mjaft të madh të nënave të cilat edhe të baballarëve po ashtu, pak më pak për ka, ku japin ide, shkëmben ide, ndryshme rreth, pra kontribon një rreth ushqyrjes së shëndetshme të fëmijëve. Soja dilni dhe nga këshiloheni duke ditë do të që me profesion jeni nën, nuk jeni nutricioniste, nga informoni në mënyrë që t'jep një këshilla drejta, sepse ndo njerë dhe një informat e gabuar mund të marrë në qaf, nëse mund të jemi kështu një nana për shumë nana të tjera. Shumë e vërtet. Atë fillimisht unë kam filluar duke ju treguar nanave që bazohen në organizatën botërore të shëndetësisë, edhe ku tashmë i kam mbi 18 libra të nutricistëve të ndryshëm që i kam bletë të thotë nga vendet e huaja. Gjithashtu bazohem tek doktoresha të ndryshëm, të më thonë pediatre, që e kam edhe pediatrën e orit. Këshilla të tërë do të thotë më kanë ndihmu shumë, edhe gjithë shka që kam mësoj për orin, gjithmonë ju të regoj që këto janë do të thotë për orin, fëmi ndryshojnë, pa dushim mëse anashkallon i këshilën nga pediatri. Kështu që recetat e orit i ndoj me nona, gjithashtu dhe nona i ndoj në recetat e tërë me neve, dhe jemi shumë mirë më ndoj, sepse është do të thotë qëllimi shumë i mirë, për një ushqyrje sa më të mirë të fëmijëve tonë, kështu që mendoj që grupi ka shumë qëllimet e mira. Drejt ushqyrjes së shëndetshme, kuptohet. A ju duket që keni dhënë një kontribut në fakt që një numër të nanave të reja ti mësoni, sepse natyrisht nuk ka një urish dhe nane re duhet të marë informacione bazë, ti mësoni se si duhet të ushqet shëndechëm një fëmi dhe sa ju duke që janë reale në fakt të gjitha ato recetat të cilat i për aty në grup, sa vazhdo një tradit e tilë, ndoshta jo vetëm një recet gjatë ditës dhe tjerat vazhdojt me qipsa, smoki, bla bla ku ta di. Vërtet, sepse ne nuk i shojnë farë nana të bojnë në shtëpi. Mirë po, besoj për dhe e sa kam fillu, më ndoj që vazhdojnë, në bilim kam shumë nana në grupë që thojnë Arjana, akuma nuk ka pos, për shemë vajza ime në dorë në vetë smok, apo dhe qips, gjë që është shumë e mirë dhe pse jo me vazhdu sa ma shumë mes me qenë pjesë do të thëtë atë qipës, atë smokat. Bilim është një nojnë nga të tova, e cila e të në Itali, e të thëtë që dejtani nuk umë rastis një grup të tilë dhe më pëlqenë, dhe të në ku umë pëstënë, dhe më pëlqenë që pëstënë, sepse i ndimanë edhe nojnë atjera, duke i pëstuar dhe i pëstënë tri shujtat e fëmijës e saj, gjithashtu pustën e dhe zamrat. Që i bje që nuk ka mundësi që e fëmijë të ushqejet më smokës dhe qips për dhejë sa të në kuon pustën e dhe i qatë recetat e ndryshme të cilat jenë të shëndeshme dhe janë super kombinime. Po, do tëtë kur një fëmijë, atë që e bisedua më herët, ushqejet shëndeshëm në familje, vazhdojtë ushqimi shëndeshëm më pas në kopsht, pse atër në përshkolla ka probleme do tëtë dhe fëmijët i kërkojnë në përgjithsi këto ushqimet e procesume? Gjithmonë është kjo kopimi i fëmijut për i fëmijut, si kur adolescenca dhe fëmijut në rritje sipër kërkojnë disi të dalohen edhe. Nuk është e rallë që kanë fillu të kryojnë edhe grupi fëmijve që janë vegetarian, të shirojnë të dalohen nga shoqëria ose dhe vegan. Shtu që është një trend i ndrimi që kërkojnë ata të realizojnë, mirë po mendoj që dhe këtu kërkojnë bashkëpunimi, edhe në përshkolla kërkojnë të kontrolohet ushimi që fëmijët e marrin. Nuk është gjë që s'mund bëhet, ku muna kanë ndihmu deri vonë dhanjën e një racioni, keni pasë ashtu. Me vazhdojnë edhe më tutje, më duket? Më duket kiflet e ndë ipën, apo kanë ndryshusht kiflet dhe qumshti. Ta shumë flasë me fëmijë që kemi me diabete, dhe këta gjithmonë ajo në apo neve një farë problemi, kur i themi se në përqisi brunat, drithrat në të mëtojnë të i largojnë, dhe i favorizojnë marjen e frutave, se në një farë forme nuk i marjen frutat. Shku që gjithmonë thëshë me mujtë me ndru këtë me një molë, mola është gjithmonë fruti ma i shëndetë shumë. Po, apelojmë që të më servohëm vetëm kifle, por ndrojmë më një, a gjithë dhe. Shëndojët me ndërhy këto dhe me tregu që ne jemi në proceset akordimit me shoqatën e prodhuesve të molëve, në mënyrë që me shtu edhe nga një molë në shujtën e përdiqme që e kemi për klasët e para dheri në klasën e pestë. Gëzovesh. Po kam frikë që dhe kjo molla po bëtë si kifja pas një kohë. Shtu sëmë që jo është për të mirë, për me promovu do me sone dhe këtë... Shumë ide e mirë.
Dhe kjo është sidomos në periudhën shkollore, se mandi kur fillon adoleshenca, mandi ata vetë kërkoj një farë vetëbesimi për një dukje matë mirë, mandi vetë angazhojnë, për disa probleme i trashëgojnë, mandi janë ato problemet edhe psikosociale që zhvillohen të thmi, gjitha ato, kështu që kërkojt punë bashkëpunim për një mbarvajtje matë mirë. Po, edhe një çështje, duket se tani më veç është heq fare, festimet e ditëlindjeve. Sidomos nëpër ditëlindje ku aty edhe poston fotografi dhe aty është mënyra më e lehtë për të parë se çfarë han fëmijët nëpër kopshte. Nuk po flasim vetëm për tortën, po e zëm që një tortë edhe nëse nuk është shumë e shëndetshme dhe nëse nuk ka pas mundësi që të përgatitet në kushte shtëpie, por edhe ushqime tjera përcjellse janë definitivisht të procesueme. Po bazohem nëpër rrjetet sociale ku çdo ditë po shohim ku ka kritika të shumta se me të vërtet nuk po i ushqejmë fëmijët tanë si duhet. Në për kopshtet publike, më duke që është ndaluar nëse nuk gaboj që të feston ditë lindjet në rënda kopshtet. Në kopshtet me bazë në komunitet, ka fillu me u bo një praktik që ditë lindjet me u festu nëse jo me një mbëlsir të madhe, të pak të me një mofin, dërsa në mes me qenë një pjatë e mbushën me fruta të lojlojshme, do me thonë sezonale, edhe po mendoj që është një mënyre mirë për me promovu që mundemi gjonat si smukat, qipsat, shtapicat, me i zavendësu me gjona matë shëndechme edhe që kanë vira ushqimore shumë matë ndoja sësot. Ato që janë do me thonë si qipsat apo smukat. Se, vëllën të i përmanë qipsat edhe smukit. Por ka dhe shumë mushimit të tjera dhe pijet, lëngjët që janë me shumë sheqar, me njërë. I shumë i ma shpesh. Pijet energjike tek të adoleshentët që të mos flasim më për ato fare. Por një praktik të tjilë e keni zbatuar ende, apo vetëm... Po ka fillu me u zbatu, ka fillu. Dhe si po i pranojnë këto ushqime fëmijët? Shumë njërë, po besoj që është një promovim që mujnë edhe prendrit me marë dhe me praktiku edhe në shtëpi. Se është cek edhe ma herët që kjo vlenë edhe qysh prej ambientit familjar ku fëmija rritët. Nësa i mësot prej filimit me mos me hangër shnetëshëm, a i normal që është e kotë nëse na tentojme dhe bojmë konstant tentime për me i ja mësu me ushqyërin e shëndechme, ndërsa i kur këthejt në shpje ka komplet tjetër sistem. Kështu që tentime tona nuk kam ndalë dhe normal na jemi të hapur edhe kemi haps shumë madhe për me gjithmonë, për me tentu edhe me i bo gjanat, me shku ka perfekcionizme. Po, në këtë rast është një fakt i mirë, do të të se fëmijës i bjenë 2 apo 3 herë, me ushqy faktikisht në kopsht, mëngjesi, zamra, dreka, kështu që një darë po imbetet në shtëpi që të hajë. Por më herë, doktoresha tha se fëmijët ndikohen nga rrethi. Në këtë rast edhe ata të cilët nuk ushqejnë shëndetshëm, në qoftë se ju ofrohet do të thotë në përkopshte dhe në shkolla apo ashtu ushqimi shëndetshëm, edhe ata të cilët janë mësuar që të mos ushqehen mirë, edhe ata duhet të ndikohen në fakt për një ushqim më të mirë. Mundën të thonë. Këshilli mirë kishte më qenë për të gjithë prindërit, spaku një racion ditor të hahet bashku i tërë familja. Është edhe kohë e mirë që shkëmbejmë përvoja ditore, jeta dinamike, nuk po jemi së bashku të dëgjojmë njëri tjetrin se qka po na pret gjatë gjithë ditës, dhe në anën tjetër është kultura që shkëmbejmë njëri tjetrin për një ushqyerje të drejtë. Sigurisht. Ariana, pasë botimit të librit, do të thotë, sa e ke vrejtë se ka pasë kërkesa qoftë dhe për librin, do nëse receta do të thotë edhe në grupë në rjetet sociale janë të postuar, në qoftë se mund të themi. Por sa po e vrejni do të thotë se ka interesim të nanave që t'i ushqim në shëndetëshëm? Po, realisht interesimin të sëte kom pat e grupe, ku ta shemi mbi 10.000 nanatë, bilis brame apo stova, kështu që të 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 vrejtë që nënat janë shumë të interesuar për një ushqim sa më të shëndetshëm për fëmijët e vetë. Unë e gjithmonë e marrë dhe të sëtë vetën duke e treguar dhe të problemet e mija shëndetësore që i kom pasë, që i kom qenë bi peshë, pare se të bëhem nënë, pare se të martohem, dhe dhe të të kamra dhe të sëtë i kesh ushqyën atë ku apo? Po, po, ju më shumë me... Pas kjo në qipsa? Jo, ku më ngërgjës ka, dhe që është shumë e keqe, dhe të kom qenë bi pesh, dhe me ushqimin e shëndechëm dhe me gjemë, ku më rritë me orë të këpesha ime, dhe normalisht që kur ku më ndu me u bonohen, ku më qenë shumë në regullë dhe me shtatë zanine dhe me të shka tjetër, ku më kalu shumë të sukseshme, gjithashtu dhe të thete dhe ku më bo një lindje normale, falë ushqimit e shëndechëm,
Dhe kështu që mundohemi ju të regu se sa është rëndësishme të të thëtë ushqimi i shëndetshëm. Të thëtë duke u nisur nga vetja, vazhdojmë pastaj tek ore, që orën të thëtë kemi filluar me ushqimin që nga 6 muaj, sepse kemi qenë me qëpëgjie dhe vazhdojmë akoma. Dhe kështu që jemi shumë në regullë dhe menohen atë edhe unë sa do pak që mundohem ju jap disa recetat të ndryshme të bazuar gjithmonë nga nutricistët të ndryshëm. Gjithashtu edhe nonat, kur japin do një ide, kështu diçka, mundohen me tregu ku ju janë burimi dhe kështu që po mundohemi që sa ma mirë. Me gjithë atë është një punë me shumë përgjithsi, kur të postosh diçka dhe të po, orientosh, thatë se janë 10.000 nana, do të të natë grupë, dhe një gabim nana. Një gabim mund kushtoj. Po, sakt, prandaj edhe gjithmonë ju theke që fëmijët ndryshojnë, organizmat e fëmijëve ndryshojnë nëse për shembull ori nuk do ta pëlqen ta brokollin ose do të ndikoj keq tek ori brokollin, ndoshta tek një fëmijë do pëlqejë dhe do të kaloj shumë mirë në atë fazë. Pasi që kuptojmë që kuptohet se për shembull brokoli mund të ngacmoj pak bebin, nuk thënë bebi dhe kështu që organizmi i bebit ndryshon. Gjithmonë këshilla e pediatrit është në anë të parë. Gjithmonë pediatrit e nutricionistit. Po. A keni tentuar ndonjëherë që në grup do të thotë të keni edhe ndonjë nutricionist, ndonjë pediatër dhe njerëz po, profesionist lamist, të cilët po, natyrisht atë ngarkesën atë barrën do ta hiqnit nga nga ju. Po. Te grupi kemi shumë mjek, të cilët me të vërtet na ndihmojnë kur ne ju kërkojmë ndihmën e tyre. Gjithashtu ftoj edhe doktoreshën tani këtu të jetë te grupi jon. Ka shumë mjek që për shembull nëse ndonjë nat do të pyet diçka jashtë asaj që unë nuk mund t'ja ofroj me bazë, më një herë ja bëj për shembull tag një mjekut edhe përgjigjet. E kemi edhe mjekun Landritën që shpesh përgjigjet tek pyetjet tona, të cilë falenderoj shumë, i cili nuk do të thotë nuk merr diçka tjetër në këmbim të përgjigjes së tij, mirë po e falenderoj shumë për kohën e tij që gjithmonë e gjen për grupin. Po, a keni ndonjë rast që mund ta veçoni ku ndonjë nën do thotë e ka ushqyer jo shëndetshëm fëmijën e vet? Dhe fal jush grupit juaj dhe shumë grupeve tjera që i kemi në vend, të cilat duket se funksionojnë mirë, ka arritur që të ndryshoj për së miri, sepse është vështirë do thotë një fëmijë nga një ushqim jo i shëndetshëm të kthehet. Realisht nuk kemi ashtu sakt, mirë po kemi nana që për shembull ka fëmijën e tretë edhe na falënderohet që fëmijën e tretë po është shëndetshëm pasi që nuk ka pas ndoshta edhe po një uri që ku ti mazë sot ma herë për dy fëmijët e tjerë. Edhe pse unë jam shumë e sigurt se edhe për dy fëmijë të mundu me bo sa ma të mirën për ta, sepse nuk ka nanë që më ndonë për të keqen për fëmijën e ti, sa do që nga një herë dhe disa gjana të imponohen është ta, mirë po më ndoj që gjithë nanë mundohet më të mirën për fëmijët e ti, qoftë edhe nanë ato në kohën e tyre, sepse shpesh është që kritikohen, mirë po nanë atë mundu në mënyrën e vetë me bo sa ma të mirën për neve, ma që sa kam pas mundësi dhe një ori, andaj unë për vetë jam shumë falendruse ndaj nanës time. Natyrisht që ndoshta më herët shumë ushqime i kemi konsumu si fëmijë sepse s'ka pas diçka më mirë, por mos të harrojmë se ushqimet e atërshme edhe do të thotë ato të cilat nuk janë shumë ushqime të shëndetshme, prapë kanë qenë më të shëndetshme se sa ne po i promovojmë ushqimet bio, por nuk e din vendin tonë se sa mund themi se kemi ushqime bio. Desha të lidhem këto sepse nanave gjithmonë ju rekomandoj do të thotë frutat dhe perimet gjithmonë merrni të sezonit. Nuk ka nevojë të shkoni për shembull të merrni një perim që për shembull e ka në maj, për shembull dhe merr në dhjetor. Nuk ka nevojë. Fëmia ushqehet me ato të sezonit dhe ajo që pa i servohet është të shëndetshme, kuptohet. Po në kohën nëse nuk e di do të thotë çfarë blen. Ndërsa në kohën po, e nanës time për shembull kemi pas koshtin edhe e di që një mol nga tema që më është servuar ka qenë plotësisht organike dhe e mirë. Qoftë perimet, por edhe dritrat edhe karbohidratet edhe gjitha do thotë kanë qenë. Po, akoma ore do të thotë mundohem ti marr nga kopshti, të cilët e kemi aty. Mirë, po edhe ato të cilat nuk i kam në korp, do të mund të thotë mundohem që ti blej në sezonën atyre. Po, edhe një shprehje që dëgjojmë vazhdimisht, do të thotë ndonjëherë dhe merren kritika se këto nanat e reja po mundohen që të bëjnë shumë për fëmijët, që ti ushqejnë shumë shëndetshëm, e si jemi rrit ne? Kjo po më duket studimi që është bërë dhe që po tregon se ka shumë fëmijë me mbipesh dhe me sëmundje do të ndryshme, qoftë diabet, qoftë sëmundje kardiovaskulare apo të tjera, kjo ndoshta edhe tregon me një farë mënyre se ja se si jemi rrit ne. Mund t'jene edhe ato krejt fakte, absolut që po, mirë po, ushqyrja duhet jetë edhe knasi.
Do thot nuk guxojmë të aludojmë vetëm në marjen vetëm të perimeve apo don balans. E don balansin me të gjitha duhet të jenë. Me proteina, me karbohidrate, me asid dhe thjesht të krijohet kultura e mirë të ushqyerjes nga dita e parë. Mirë po në anën tjetër, ne dalojmë edhe rastet e mbipeshës dhe obezitetit, të cilat i konsiderojmë të shëndetshme. Do thotë nuk guxojnë të mire çdo mbipeshë dhe çdo obezitet dhe të shiqohet ajo me një sy kritik dhe ai fëmijë, se ata nuk janë smut, ata absolut, kur ju bëhet çdo mbipeshë... I duan fëmijët që janë pak me mbipeshë. Ajo është tjetër, se mbipeshë gjithkush i donë ata fëmijë, se janë ma simpatik, shtu mirë po qëllimi që deri vonë, çdo mbipeshë, çdo obezitet o shiqu si kur smundje. Mirë po ne që miremi me këtë problematikë si endokrinolog, kemi tjetër vizion, kemi mbipeshë dhe obezitet, ku ata janë të shëndetshëm, janë fëmijë që ushqehen mirë, por që i teprojnë kalorit dhe kanë pak aktivitet fizik. Do thotë nëse flasim na për një ushqyerje të drejtë, duhet zinxhiri tërë të jetë prezent, jo vetëm ushqyerja e drejtë, po duhet të jetë edhe hapësira e zhvillimit shëndetshëm. Aktiviteti fizik është qelësi kryesor. Dhe këtu sikur ta kishim doktor Agronaj do ta promovonte shumë këtë. Dhe këtu komuna duhet të investojë shumë, është e kotë ofrohet diçka ku nuk kemi as sallat edukatës fizike të mira në përshkolla, ku kemi mbi ndërtime në çdo kënd. Edhe banesa, edukatës fizike më duket se duhet të jetë më e shpesh tani. Dhe në çështë fëmit, se ata duhet të ushqehen. Mirë po ata duhet edhe të kenë aktivitet të rritur fizik. Dhe ku kanë me los fëmit tanë, ku kemi banesa në çdo kënd, nuk kemi as një park dhe as një fush të sigur që kam jo apnaqësia ta me lujt, kështu që këtu në çështë dojmë folë për një shoqëri të shëndetshme, për një ushqim të drejtë, kjo kërkon ndoshta një emision të tërë, ku duhet të irën edhe ekspertat tjerë, se kur flasim për ushqim varet shumë edhe qysh është rrujt ushqimi, qysh është pregatit, kur është shita, është shita në përru, ku keret në kalojnë, ty mose në gjithmonë, edhe këtu nuk në intervenohet fare, nuk i kanë të gjithë kopshte me peme, me perime, fatke cishë edhe ata që i kanë pak i punojnë, kështu që kërkojt një përkushtim shumë i madhë. Dhe sidomos i fushave të sigurta për aktivitet fizik. Si do të kishim mund ta përfundojmë dhe thëtë këtë bisedë? Ndonë se mbetëm pak borësht tek edukata fizike që e përmendëm pak ma herët, ta përcjellësh tek vendi, në komunë dhe thëtë që ka nevoj për mëte për aktivitet fizik. Këtë e dëgjoj edhe nga vetë fëmijët të cilët e filojnë shumë herët ditën, qofta dhe ata që shkojnë në qëndrim ditor dhe kur përfundojnë ora e 5 ndo njerë, në orën 18 në disa raste mbrinë dhe shtëpi, ndërsa dalin në orën 8 mëngjesi, që është mbi një orari punës. Saj përket salave të edukatës fizikës, vlenë me ucekës që na veç kemi fillu, edhe filloj me ndërtimin e tyne, ku dhe që kemi mundësi edhe kemi hapsira, do me thonë, pronsore. Ndërsa saj përket aktiviteteve fizike në kopshtet që i kemi në komunën tonë, nuk mendoj që mundemi me pas ankesa, se e shojmë plan programin edhe aktivitetet jashtë objektit shihen si primare edhe si bajegi transit. Kështu që po besoj duke i monitoru krejt të gjana, një jemi të hapun edhe dojmë me pas një ushqyrje sa ma cilësore, aktivitete sa ma cilësore, në njërë që edhe një me promovu edhe me bu një prezentim të një rritje së shëndosh të fëmijëve qofë në aspektin fizik, qofë në atë mental. Kështu që normal, edhe një si institucion, kemi me bo të pamunduran, edhe kemi me mundu që krejt kërkesat me i marë parasysh, edhe që do që kemi në dorën tonë me bo për fëmi tonë. Urojmë, shpresojmë këtë dhe sërish do të apelja, po gjëja më rëndësishme është që të bëhet diçka më shumë edhe për kopshtet private. Qofë ndo një bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit në mënyrë që të ketë mbikëqyrje qëfar për ndodhë në për këto kopshte. Doktoresh? Ushqyerje të drejt për zhvillim normal, të balansuar, të jetë i pasur mirë me proteina, dritrat të izvoglojmë, brumnat në përgjithsi, shumë studime të regojnë që në qoftë se ushqemi në mënyrë të balansuar dhe të pasur me proteina, e proteinat për dëgjues të jenë së paku, dy gota qumsht ose kos brenda ditës, të jenë gjithmonë prezente dhe produktet e vezës, mishit, gjitha këto kanë miu japë fëmive një rritje dhe zhvillim të drejt. Dhe shtë atë ndalën pikrishtu tek proteina, do të tek vezë dhe mishit. Sikur ndonjerë propagandot që mishit të mos konsumot shumë,
dy herë në javë apo tri herë në javë. Por, një numër i mjekëve sikur e favorizojnë që mishit të jetë më tepër i përfshirë në menyt e ushqimeve të fëmijëve. Kur llogaritën kaloritë e ushqyerjes që duhet i merë një fëmijë, 15-20% të kalorive totale ditore ju përkushtohen proteinave. Pra ndaj, pa tjetër duhet të jenë 3 racione të proteinave në ditë, që ka me nënkuptu, ka me pas aty pa tjetër gota qumshtit edhe kosi 2 brenda ditës, pa tjetër duhet të jenë racioni proteinave në mëngjes, që ka me konsistu prej vezës, nëse jo vezë, djatha po kaçkaval, dhe mandej për racionin e drekës dhe darkës, 1/4 a pjatës duhet jetë proteina. Për me qenë një orientim ai të jeshtë. Po kjo po i vjen se dietë çdo ditë? Çdo ditë. Mishi të jetë çdo ditë i përfshim në menu? Absolut, po mundet me qenë ajo vetëm mishi kuq, po mishi edhe i pulës, mishi edhe i peshkut. Grupi i mishit konsiston edhe prej vezës në aspektin nutritiv. Grupi i mishit është edhe këpurdhat, se janë mjaft pasura me proteina dhe krejt frutat e detit, kështu që krejt aty janë prezente. E këto grupe sigur nuk i favorizonin shumë mishrat që të jenë çdo ditë në menyt e fëmijëve. Deri në vit, do të thotë bebi derisa ti mbush një vet, nuk rekomandohet, po mendoj deri në 3 herë sepse bebi edhe bën testime të ushqimeve të reja. Kështu që edhe nuk i del kohë me i... Foshnjet jo në grup tjetër. Po. Foshnjet nuk i marrin ato 5 racione. Po flasin vetëm për foshnjet, edhe pas moshës një vjeçare. Një racion drithra, një me perime me mish dhe një me fruta. Po na po flasin për gjithësi për fëmijët e rritur. Shumë e drejtë, ka po thotë doktor Esha. Unë po mendoj për fëmijët në moshën të thotë një vjeç. Dhe pastaj normal që kur të bebi i mbush do të thotë kalon në fëmijë në moshën një vjeçare, kuptohet që fillojnë racionet më të mëdha dhe kuptohet që plotësohen më shumë me proteina dhe normalisht që atëherë mbushën do të thotë me mishra dhe me shumë proteina tjera që duhet më shumë se një fëmijë në moshën një vjeçare. Mirë, ka shumë çfarë tjetër të diskutohet natyrisht rreth ushqimeve, rreth pijeve që thamë edhe më herët, por që këtë bisedë po e përfundojmë sot me këtë, duke shpresu në një edukim, në një vendisim shumë të mirë të prindërve së pari, dhe më pas edhe të shoqërisë, institucioneve, gjithve në mënyrë që të rrisim fëmijë më të shëndetshëm me më pak mbi peshë, pak ndoshta po jo shumë, dhe ta kemi një shoqëri sa më të mirë. Unë ju falenderoj që ishit sot në këtë bisedë. Dhe shpresojmë që edhe në vazhdimësi do të kemi temat ngjashme të cilat do të kontribuojnë për së miri dhe për së mbari. Vazhdo bikurse. Faleminderit. E përfundojmë këtë bisedën që patëm sot me të ftuarit në studio.